kërkon të futet një organizat kaq të rëndësishme si Këshilli i Europës. So, kjo është shumë shqetësuese. Absolutisht. Dhe shpresojmë që do të ketë reflektim nga kryeministri në këtë rast, sepse po i kalojnë mundësit një nga një Kosovës dhe po ngjelet në vendin numëror. Kjo shumë keq. Zoti Shtuni, më bën përshtypje edhe diçka, pak në konstatimin tim. Shpeshherë ka qëndrime të pakoordinuara midis presidencës ose le të themi presidentes Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministrit Kurti. Të shumtë janë ata që cilët thonë, jo, është thjesht një lojë, po bëjnë policinë e keq dhe policinë e mirë, dhe këtu kam parasysh përballjen me ndërkombëtarët. Ju si çfarë konstatoni? Nuk mendoj që është një lojë, polici mirë, polici keq, nuk mendoj që zonja presidente Osmani në këtë rast është duke luajtur një lojë. Mendoj që letra që ose mesazhi që ajo dërgoi ishte i qartë, ishte një mesazh ku ajo ndihet e lënë jashtë si institucion, jo si person. Mm-hmm. Institucioni i presidentit ka rol të qartë kur vjen puna tek politika e jashtme, dhe nuk mundet ta anashkalohet kur bëhet fjalë për një vendim decisiv i cili po ashtu është në vazhdim e vendimeve problematike që janë marrë, të cilat ja kanë ulur besueshmërinë Kosovës, ja kanë ulur besueshmërinë si interlokutor, si partner në mënyrë të vazhdueshme. Pra jemi në një situatë ku po bie besueshmëria, jemi në një situatë ku veprimet janë duke u bërë në mënyrë të shpejtuar dhe në mënyrë të papërshtatshme. Këtu duhet reflektim sidomos nga zoti Kurti, sepse prapë them, koha shkon. Reflektim ka gjithmonë nga ana e zotit Kurti, sa herë që merr vendime të forta edhe na tërheq vëmendjen e mediave. Gjithmonë ka një kthesë, po ndoshta do duhen ca ditë edhe ja për ta bërë diçka të tillë mbas një lloj presioni të ndërkombëtarëve. Po shiko, problemi është që si shiu mas të vjelave, i thot populli shqiptar. Tani, problemi është që kanë shkuar shumë kohë, 3 vjetë, dhe në fillim, zoti Kurti tha, nuk është prioritet dialogu me Serbinë, po gjithçka që është bërë dialog me Serbinë, dhe nuk është arritur asnjë gjë. Edhe po të shikojmë arritjet, edhe të shikojmë si po shkon ekonomikisht, politikisht, vëndi, është më mirë, apo është më keqë, kam përshtypjen se nuk do të na pëlqej rezultati që do të shikojmë. Po flas rezultati i matshëm me tregues të matshëm. Mm-hmm. Jo aspekti euforik popullor që na pëlqen, po, si shqiptar që të jemi të fortë edhe të drejtë për drejtë, edhe puna është duhet të jesh pragmatik dhe praktik për të arritur qëllime të prekshme që përmirësojnë jetën e popullit. Nëse nuk e ke arritur atë, si politikan ke dështuar. Zoti Shtuni, faleminderit shumë. Kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit juve dhe shpresoj që herë tjetër do flasim për tema më pozitive, jo për probleme të tilla, sepse janë bërë shumë. Po, janë pjesë e aktualitetit, është e pashmangshme të mos diskutosh për to.